5 këshilla për ju që vishni vetëm rroba origjinale. Për ju të tjerët, swipe. Ato simbolet e vogla në etiketat e rrobave tuaja, aty qëndron sekreti i jetëgjatësisë së tyre. Gjithmonë konsultohuni me to para larjes. Për materialet delikate si mëndafshi dhe kashmiri, larja me dorë me ujë të ftohtë dhe me detergjent të butë ruan cilësinë dhe strukturën e tyre. Asnjëherë mos i fusni veshjet e luksit në tharëse. Në vend të kësaj, shtrini në një sipërfaqe të sheshtë për t'i tharë natyrshëm dhe për të ruajtur formën e tyre. Ruajini veshjet tuaja luksoze në ambiente të freskëta dhe të thata. Përdorni qese të ajrosshme dhe dru sedri për t'i mbrojtur nga dëmtimet dhe insektet. Largoni rregullisht fijet e tepërta nga pëlhurat dhe trajtoni njollat menjëherë për t'i mbajtur në gjendje perfekte. Për copat delikate dhe veshjet e ndërlikuara, besojini profesionistëve që janë të specializuar në materialet e luksit. Me kujdesin e duhur, luksi zgjat përjetësisht.